dardh edhe më trego pak si janë ditët e tua në dardh. Zgjohesh herët, Gjergjor Gaqe? Zgjohem shumë herët. Në pesë të mëngjesit kur këndon Gjeli në dardh? Jam zakonisht nuk kam bërë shumë gjumja gjatë jetës time. Flevon, flej për te orës 12, po zgjohem 5 e gjys, 6 e gjys, zgjohem, nuk e di. Dhe mbi këqyr gjithë shka aty të bujtina, bëndo një punë. Pa, ty ke qef marrë frymë, moj. Ty ke qef marrë frymë. E kuptoj që me zi po pret të kthehesh në dardh. Atere. Mze koka kur kthehem në Tiran nga erje. Mze koka. Faleminderit që bërë një përjashtim sot dhe erdhe në Tiran. Shkojmë në bujtinën Gjorgaqi, aty ku prej një viti është vendosur këngëtari, kompozitori Gjergjor Gaqi, ku kalon ditët e ti, ku krijon, ku lexon, ku bën edhe punë fshati. Nuk e kemi parë asnjëherë, por sot përmes këtij materiali do ta shohim që bën edhe punë fshati. Dhe i bën shumë mirë. Ka dhe gjëra antistres si mund t'i bësh me qef. Që mbase për dikë mund të jenë të lodhshme, por mua janë antistres. O po, shumë gjëra. Prashitje. O po, jo vetëm. Lakror. Moj edhe kam fshirë me fshes. Ashtu, ë? S'ka ne gjë të keqe, mas, nuk ka ne gjë. Jo, kam qef, thjesht duhet ta shoh ambientin pasër, diçka që s'mbëlqen, pse mos ta bëj? Patjetër. Unë s'kam turp nga puna, fare. As m'bën përshtypje, leta gjykojnë, ata para gjykojnë si të kenë qef, fare. Nuk kam turp nga puna, unë bëj çdo lloj pune që m'pëlqen ta bëj. Ne këtu e quajmë living këtë gjë. Është shumë living. Po. Kjo që ju bëni. Po. Pikërisht. E shohim materialin. Përshëndetje miq të televizionit Vision Plus, unë quhem Gjergjor Gaqi dhe ju ftoj në bujtinën time të shihoni ato çfarë fshati ofron, çfarë edhe unë kam mundësi domethënë t'ju ofroj mbas një shpërngulje që kam bërë nga Tirana për të ardhur në dardh, që është një nga fshatet e mi më të preferuar. Ju lutem ndiqni dhe t'ju shoqëroj bukuritë e këtij fshati. Kjo është hyrja e bujtinës Gjergjor Gaqi, përball kam kishën e Shën Gjergjit, që është një nga shenjtorët më të mëdhenj të fshatit dardh. Kisha është goxha e vjetër 450 vjeçare. Kjo është një nga burimet e shumta që ka dardha, është ujë më prallor ku vinë mbushin të gjithë ujë, domethënë për zbritur qoftë edhe në korç. Një mini shatrivan nga gurët që ka dardha. Ju tregoj edhe për një pemë që quhet shenjtore e Krishtlindjeve, është një pemë tmerrsisht shumë e rrallë, që edhe këtu në fshat mund ta gjesh tmerrsisht, po prapë rrallë, është një pemë që nuk e gjen askund tjetër. Thonë që me gjethet dhe saj bëhet çaj shumë i mirë për veshkat, për kukrat nuk e di farë, nuk bëhem kompetent. Kurse kjo këtu është një mol goxha e dashtë, gati 300 vjeçare dhe e ka mbjellur Sërgjushi im. Ndërtesa është ish kampi i punëtorëve, dikur në kohën e diktaturës, dhe tashti është e kam këthyrë në bujtin, por kjo ndërtesë, si që bënë gjitha të ndërtesa në atë kohë, do më thëmë në tokat e ish përnarve, që shteti i privatizoj, dhe është ndërtuar mbi tokat e mija. Bas vitesh e vitesh gjyqje, në arritat do më thëmë që të tari marë, me lodhje dhe mundimet shumëta, dhe jam munduar të bëj diçka me sa mundësi kam pasur vetë me shpenzimet e mija. Fund të shihni vetë brenda. Siç mund ta shihni, jam përpjekur ta bëj në formën e fshatit, pa shumë modernitete, duke vënë çorga. Mënyrën e kompozimit e kam krijuar domethënë fshatçe, siç i themi neve. Pëlqejnë gjyrat e ndezura dhe të hapura. Çatia është kompozuar me dru, që shini. Kam vënë një por, që këta e quajnë por sobën, dhe është por me dru që nxe goxha shumë dhe shumë e nxehtë, nuk i rrjet as 2 metra afër, si nuk i rrjet. Ja, si që shini, ato kariket janë goxhat vjetra dhe i kam mbuluar me çorga për ta kompozuar, si thua, idenë e fshatit. Po kam dhe unë kujtimet e mija dhe një nga fotografit që kam pasur atëre, kjo është fotografi e vitit 92, në festivalin kombëtar që bëhet në fund vit,
kur kam qenë atëherë me grupin Thunderway, me këngën Legjenda e Heroit, plus që e kam ndërthur edhe me një foto të idhullit tim Bon Jovi që e kam mandej nga krau tjetër. Pëlqen dhe këto pikturat moderne, janë 3D. Kam një ide që duhet të bëj me fotografi, komplet do të ambush me fotografi, po do të bëj me fotografi me të gjithë miqtë e mi që kam pasur artist, dhe do të bëj, si tjetë malësia fotografisë, të vendosë në përmure të akthej si tip, edhe si tip ekspozite më tepër. Se më ndërko që merem me këtë, merem dhe me muzikën, merem me kompozicion, merem dhe me poezi, nuk jam larguar pasionit apo profesionit tim, dhe mundohem të bëjt gjitha nga pak. Gjithë kungut me një sjetull nuk mbajen, po nga një për ditë mbajet. Një element tjetër i çuditshëm, që kur erdha këtu, doja ta hiqja faktikisht, është ky shkëmbi granitit që është këtu. U mundova me një matrapik shumë të madh, domethënë, dhe ai bënte shumë xhiza ndërkohë që mundova ta prish dhe nuk prishej, sepse është shumë i fortë. Dhomat janë kompozuar në mënyrë të thjeshtë. Më pëlqen tash format e fshatit, prandaj dhe jam munduar që t'i lë gjithmonë gjërat, domethënë gjithmonë në atë suazën e mënyrës së jetesës së fshatit. Kam edhe miq të mi që vinë shumë shpesh domethënë për të vizituar, dhe këtu pamja është kryevepër, është fantastike. Nëse do doni dhe ta shihni, pamja është shumë e bukur. Është një nga kryeveprat manice që i shohin dardhës dhe e parapëlqejnë. Dërsa këtu jemi në pjesën specifike të kuzhinës, atje ku bëhen gjërat e veçanta të cilat preferohen kur vijnë dardhë, lakrori bëhet nga një zonjë që ne bashkëpunojmë me njëri tjetrin, se kështu jemi, fshati si fshat është gjithmonë fshat dhe njerëzit janë të pakët dhe bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Flasim me njëri tjetrin, ndihmojmë njëri tjetrin. Ha, nëna. Ja, kjo është lakrori, të cilin e preferojnë çdo njeri që vjen në dardhë. Është diçka unike që bëhet këtu dhe është zonja. Afrodita është mjeshtre e lakrorit. Dhe Gjergjin e kemi djalë shumë të mirë. Si bëhet lakrori? Lakrori është gjë e thjeshtë fare, por që shumë të pakët janë ato që din ta bëjnë. Ka sekretet e ti. Ka sekretet e ti. E rëndësishme është ta bësh me dashuri. Edhe pse kam parë me qindra herë se si e bën, prapë, unë nuk arrit dot ta perceptoj se si ajo e bën brumin apo i bën gjërat e tjera, dhe më thonë, është specifik në vete që ka vite që shefja e ushtronë, është ta më bësh përvoj. Ne e me të lumë si në duart, ha? A, ju bësh të mire, ha? Kam vonë rrenë shumë vëndet dhe më që mundohen ta bëjnë lakrorin, por nuk arrinë do ta bëjnë kështu, e bëjnë më tepër bjurek, po bjurek u është gjë tjetër, lakrorin është specifik. Dhe mënyrën se si e bën dardha nuk zbesoj se mund ta bëj dikush tjetër, sepse e bëjnë vërtet shumë të mirë. Është i thjesht, i lehtë, po thjesht mënyrën se si e këta e kanë kompozuar, është veçantësia dhe unikaliteti i saj. Tani pasi i mbaruam gjithë procedurën e gatimit, tani kemi pjekjen. E çojmë te saç. Pasi do ta marrim ta çojmë te saçi, që të shohim se si biçet në saç. Nga shpirën e saqit është i të shohim që si du ta pjekësht. Pjekje tradicionale. Tani kemi pjekjen. Nga kjo është saqi, i famshëm i saqi i cili e bën... Me druzjari. I cili e bën lakrorin. Hiskat dhe lëmpjetat, neve në Tiranë i themi hisla. Hithra. Kuse këto e thonë hithra. Ne e kemi hithra. Hithra t'i kej kudo, ja për shumë. Gjithë bacha hithra është. E shi provojmë saqi. Do edhe 2-3 minuta saqi që të behet. I vejmë 2-3 shkarpa. Ta shi në moment.
edhe vazhdojmë më tutje pjekjen, që të nëj bet, lakrori sa më mirë. Ja dhe një nga punët antistres që e bëj për vetën time këtu, kam bjellur një art të vogël që nuk rritet shumë, por bën shumë shumë kokra. Dhe u is her pasere. Kjo është një nga punët e vetme që unë bëj këtu, përveç se gjërat vogla që bashkëpunoj me miqtë e mi që kam këtu, por këtë e bëj me qef se kam dhe antistres. Unë kam qef lulet, më pëlqejnë lulet, këtu kam goxha moll dhe nuk është vetëm një pemë. Ka moll, ka lethi, ka manafera të egra, nga të egrat. Si që shini ja dhe mollët janë këtu, sa po, ka ngellur dhe një atë sipër, shini se ka ngellur një sipër? E pa vjellur, komplet. Ja dhe një mollë që ka rënë nga pema. Janë mollët e fundit, se po thuaj se janë bërë të tëra. Ndërkohë që presim dhe lakrorin të bëhet, po ja afrohemi kohës pjekjes, dhe të shkojmë nëse e kam baruar, apo se kam baruar zonja. Ja dhe lakrori u bogati. Që mos më shani, duhet të provoni vetë. Kjo është durat nga bujtina e Jorgaqi. Ju boftë mirë. Të falenderoj shumë që undale sot në Living Groomin e Vision Plus, ishte shumë knajsi. Ishte knajsi e ime, më dhatë një emocion të veçantë, ndryshe nga çdo intervistë që kam bërë deri më sot, u preka, kam dhe unë dhimbjet dhe vuajtjet dhe lumturitë e mia. Ishte knajsi edhe e ime. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit për prezencën së pari, faleminderit për fjalët, edhe për emocionet që na dhuruat. Faleminderit.